Mirë se u rikthyet në program, mirë se erdhët dhe njëherë në ABC-n e mëngjesit live, si çdo ditë tjetër, në ABC. Jemi në kontin e gatimit, kemi realizuar recetën e parë, kemi vendosur në frigorifer që të ftohet pak që ditë e freskët, kur ta konsumojmë në fund të programit. Dhe tani, jemi gati për t'ju servirur një tjetër recetë. Këtë herë, jo ëmbët, por e kripur. Çfarë do bëjmë, Florenca? Do bëjmë makarona orizi me perime. Këtë makarona orizi? Po. Po ku dalon këto? Po ku dalon? Është e shkruar në paket. Makarona origi. Po. Që kanë më të fortë se makaronat normale. Po, kanë pak brënda dhe kuinoa. Oh, që kanë nga këto të shëndetshme. Po, dhe janë pa laktoz. Okay. Fix për mua që ka këto. Edhe pa gluten. Atëherë, që kanë shumë të fortë, a thymë dhëmbët, në betë të provova, një se që është vika. Ne, okay. Si do t'i bëjmë? Si do t'i bëjmë, ja këshu do t'i bëjmë, mi e precetën, edhe t'i tërgojmë am visave, si do t'i bëjmë. Më jep një grafikën që themi për bërësit, edhe pasaj Florenca ju shpjegon me detaje si do t'jetë realizimi i këtyre makaronave të orizit. Makarona orizi me perime, ka vendosur Florenca ditën e sotme për të realizuar. Ju duhet një pako me makarona orizi, ju duhet në dy kungu, ju duhet në dy karota. Ju duhet një qep, 2 speca, 2 thelpin hudhër, 2 domate, salt soje, speci kuq pikan, vaj ulliri dhe krip. Tani. Po. A qi bërë abetës? Qëri bërë Elben? Që angre makaronë. Tani jam mirë. Oke, atëherë. Kam përshtypjen e keni kuptuar që kjo është një recetë e cila me origjinë duhet të jetë nga Azia, se s'bën. Për shkak të dy arsyeve. Arsyeja e parë është fakti i makaronave të orizit. Në vendet europiane nuk para përdoren shumë. Po. Pra në kuzhinën europiane, më saktë, që të jem korrekt me termin. Në kuzhinën europiane nuk përdoren, përdoren makaronat e tjera që janë të me miell e ku di un, po jo të orizit. Orizit përgjithsisht janë makaronat të cilat vijnë nga kultura e Azis. E njëta gjë ndodh edhe me salcën e sojës. Salca e sojës, e cila njihet tashmë në vendin tonë pafund, se kush ka ngrënë sushit pak një herë në jetë e di shumë mirë që e ka shëgjuruar me salcë soje, se për ndryshe nuk hahet sushi shkret, pa salcën e sojës. Kështu që të dy kombinimet të këtyre dy produkteve na tregojnë që bazën si recetë e ka në Azi. Jam i sakt? Po. Jo, ka që kisha? E ka në Azi, po që edhe ne i konsumojmë. Si që konsumojmë sushin, konsumojmë edhe këtë... Edhe nudëlsat, se nudëlsat në vetë vete, makarona orizi janë. Po. Po ato janë gati. Janë gati, jo përse ka edhe jo gati, po ka një loj tjetër mënyre të gatimi, të përgatitjes, e tjere tjere, kjo është tjetër gjë. Ama, prap aziatike është. Po. Qarë do? Se e vogullë që ka që. Është aqe vogullë, se aty mund të kishim hedhur salcë soje, edhe ka tjetër, ose pak erëz, pak në ingjë. Në një erëz, vockëllë. Kam hedhur në tigan dhe po kavardis qepën me karotat. Ju e dini që janë dy përbërës të forë që duan më shumë kohë për të gatuar. Të kavardisem pak, do t'i shtojmë pak ujë fare dhe në fund do t'i shtojmë një verë të bardhë. Ne kemi rozë e cila do t'i japi atë shien këti loj makaroni. Okej. Sigur e ke ullur që të... Pre, po, e ngrita temperaturën të një alba, të pres kungujtu. Mirë. Dhe kunguj që janë pjesë për bërse e kësaj recete, po, i shkoj një ashtë mase. Vazhdoj të themë se si punon t'i ma të thikë? Jo, jam shumë mirë alba. Jo, jo, kjo, kjo. Më falni, po. Ajo, një... Ka fshat të vockëll makarone, orizi, hëngra, të pazirë, se të sa për të aprovuar edhe... Mos të ka thënë do një të ngecë në fytë. E, më... Po pëse? Po jo, mëre? Po pëse? Po kur të ngecë... Se qeshni, ju e thatë? Apo e mendoj Florenca, ndërko që në hajre, tani e thamë zë. Shiko, tani po e themë, është pjesë nga jeta ime, po do të themë. Usmura njërë dhe pata një gurë, Në kanal të urinës. Po,
Okay. Më falni, por do ta them. Edhe shka. Po. Edhe vajta për të operuar, edhe vajta vetëm me timshoq. Edhe më thot doktori, mos qesh Alban. Po s'ka ndonjë gjë më rëndë. Jo, vazhdo, vazhdo. Dhe më thot doktori që ku i ke njerëzit, cilët njerëzit tash burrin kam? Po njerëzit tha se kur vin këtu të operon, më tha një herë në fillim tha do vish të operosh nga ora 2. Në orën 2 i thash të vi un të operojm kur ti t'jesh i lodhur, i mbaruar, i thash un mos të të shofin syt, un dua e para fare doktor. Po mirë tha, ajde tha, do ym në sallë në orën 7 mëngjesit, dakor. E gjeti veshkën apo? Në spital është të rakë frit një minut. Pra ndaj pra ka të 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 në spitalin Amerikan do ishte ndryshe. Po ne se që nësi ka. Po shiko, para 20 vjetësha. Ah, mi, oke. Ishte më i mirë i Alban, spitalin është të rakë. Mos bëjmë ka komente. Po, po. Se pas taj bje që u do themi tjetër gjë, ti do të vashë tjetër gjë. Edhe dakord, shumë mirë në orën 7. Im shoq ngulte të këmbë, ikim jashtë, jo, nuk shkoj jashtë, i thosha, unë të marrin vesh jam shqiptare, i thosha. Edhe të fusin tigrën e gjeni fare, ha? Ja, po, stereotipe. Kisha. O, sot stereotipe. Se muru të lukë, kjo nese. Edhe vendosa aty, edhe i thash, nuk ka marrë njeri doktor, pse duhet marrë njerës? Tha, po këtu, tha, kur vinë për në operim, tha, kanë një 20 veta nga mrapa. I thash, që duaj, i thash, pse i kanë sigur të ata 20 veta, që më duar të thotë në njeri të thafshë, duar doktor. Inshallah. Edhe, jo, digjo doktorin tani. Ua, tha, kam një jetë të tërë, tha, që operoj. Po sa mirë të ka shkuar mëndia, tha, se nga në jertë, tha, futem në salë të operacion, më dridhen duart, nuk e operoj, do të... Ja justifikimi doktorit, për dështimet e doktorit në salë, justifikimi tashmë pas kësaj deklaratë të Florencës, është dikush nga familjarët, nuk e ka dashur personin që ka qenë aty pronda në salë, i ka thënë të thafshin duar dhe doktorit janë drirur duar. Po, të ju duke që di thrit atë që thret këtu. Këtë thrasu, thrasu pjerën. Atë që shpjegon ëndrat. Jo, ëndrat. Apo përfa për Mironi. Po, tjetër, Mironi dhe ta shpjegoj, thot Mironi, e di që ka drejt kjo? Për mallkimet, ja të një teme me Mironin për mallkimet, nëse i zë njërzit mallkimi për tita, po jo? Po, i zë Alban, si nuk i zë. Mam, duke të qikë shumë. Deri në vdekje i zë Alban. Ha, dhe, ha, dhe ti, wow. Pse shka që këshu, që me mizion mëngjes, si më duke të jesë, që përbërë mizion darke. Mëngjes, energi pozitive, Florenca pozitive. Po jetë më pozitive se këto makarona, duka. Pas më abeti të gurit në veshka, që unë për e them në veshka, se kjo tha ndryshe, po unë për e zbus. E po si tha doktori pastaj, po operacion më të letë, tha nuk kam bërë njetën time. E po tani po i thua njës bëshkoni vetë, pa mara skëm. Po. Vetëm. Ja, se është duhet dikush tjetë për support moral. Dhe në t'i thash asë edhe një riut, pas 4 ditve, e morën vesh njerëzit që isha operuar. Asë të thanë, sa e fshetë pas ke qëndi? Jo, me, po që do më bëni njerëzit mua? Po të vini të si edhe në komposto? Jo, falim derit shumë nuk i dua. Nuk dasë komposto? Jo. Shko, Florenca, kam vërë në rejtë që ti njëri shumë i shumë të disa herë, në disa gjëra. Po, mba, se dhe mund pjemë. Je pak e këshu. Këtë adë në kam. Po jo, e pa që me je. Po thjesht, po dhe mi pak e që diqve në këtë pjesën, ke ca mendimet të tua dhe mirë bënë, se për ti shakave, sigurisht, se cili ka opinionet. Kam uthuar në Greqi dhe 3 herë nuaj dhe 4 herë nuaj, kur mbaroja uthtimin... Pas ka dalë guri vetë, ka të uthtimin... E, kur mbaroja uthtimin, e kishin marrë veshtjerët që isha në Greqi, kur kësha në shpi. Sa e fshet pas kështë? Nuk të regoja kur që po hiki. Po pse? Po pse të regoja? Për qarë? Po me të të pyste njeri, po, okej, mirë, jam dakord, në regullë. Nëse ti nuk dojë të tregoj, nuk të regoj, që po i kjetjere ti, po nëse ti kushtë të pyeste, ku do jesh njësë, ose njësë kështë përkurtuar? Jam e zënë, i thosha, kam këtu, kam atje, a, u, kam mundësira. Tregoj asë njerë përse po i kje? Jo, asë njerë. Kishtë halën e malkimit, po. Bestytnia në maksimum, dhe më thënë, kishtë halën se mëse malkon të njeri edhe e gjendë të gjë rrugës. Nese! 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 Mosu që ditë, se e bëjnë dhe shumë të tjerë këtë. Jeni shumë të rinjo, e komë. Më pëllqen që jam shupjëri si do bostë për këtë qështjën e për kësaj bëndësizë. Që si ka, jo, ku pëshkon, ku shta pret? Unë kam vetëm një bestytni, që e kam. Shukë kanë që në kohët. Jo, më mirë. Se cili ka ato besimet e veta, unë kam një bestytni. Vetëm një bestytni, për tjera nuk e kam problem fare. Matë se në zesë. Shikom t'i kja të mua, jo s'më bëm për shtypje fare. Ato e kam, shpresoj më s'pëdari në autostratë, sepse unë direkt ndaloj. Matë se në zesë që pretë rrugën, vetëm këtë bestytnin. Kam pasaj për tjera, kështu jo të regoj,
punë madhe shumë. Do hedhim pa kuj tani këtu, se bëm shaka, bëm muhabet, na je punësin Tigani për t'i bërë këto gjëra, se ç'to bëjmë, përzije ato në Tigan dhe asgjë tjetër. Mos qesh Alman. Erman, çfarë halli ke Erman? Filloj regjizori tani. Çfarë, ti nuk e hedh plerat natën? Ke merak? Po. Ke besy ti dhe ti? Po, të gjithë kanë. Ta besit një shkeni juve, të gjitha, hadi mi thoni që, mi thoni pak. Keni doj besit një ti? Keni besit një jo? As jo? Keni besit një ti? Qfar? Se t'i gjoj? Edhe unë se t'i gjoj. Nuk shiesh në pasion në dark? Përse? është keq të shiesh në pasion në dark? O? Oh? Edhe me hongri thonjë, të? Dark, okej, okay. Si? Nuk edhe fishkëllime. Më thoni që kjo nga regjia... I mora vesh besit një të kameramanve. Hajde. Atëherë, njëri nga këta nuk i... Mos u tallni o të poshtër. Më thoni besit një të vërteta, që i realisht besoni të këto besit një. Nuk bëni fshesë, nuk fshini natën. Është normal. Nuk duhet, ha? Jo, absolutisht. As të shkundësh natën. Ashtu? Absolutisht. Shpresoj që i me shoqet jetë nuk e me parë... Se zakonisht këtë bënë i me shoqje. As t'i nxjerrësh rrobat në tel jashtë natën. As të hapësh natën. Po, sepse bëhesh thonë me nerva. Personat e familjes bëhen me nerva. Janë të nevrikosur. Sepse po, falë tani, tek puna e fshesës. Po. Quhet fshesave koren natën, apo quhet vetëm ajo që fshin? Shtu, pa çfarë është ajo? Në shiko, nuk bëhet fjalë për fshesën që fshin kështu. Bëhet fjalë që natën nuk duhet të pastrosh. Nuk duhet pastrosh. Kë quani natë ju tani, një sekundë. Natën në 7, në 8 të darkës, në pas orës 8. Që ka rënë dhe vesa, fiks, se vesa... Fiks, kur filloni me shushet bëjmurët e shtëpis, po falë tani, një sekundë. Po. Ne, atë orar kemi për të bërë të gjëra, sepse ne jemi në punë. Qo, jo, qesh... jo, qo unë në 5 të mëgjesit bëj, kur ka zbardhur dhe... Qonë 5 mjesit. Qonë 5 mjesit dhe bëj punët? Fli herët edhe qonë 5 mjesit bëj punën. Edhe je i freskë këtë të ndita mbarë, pra nda jeni gjithë këshu të lodhur të mbaruar ju brezi ju, a i se rini natën e flini ditën. Po pse, keni ndryshuar atë... Po pëse mi, ne nuk kemi brezi lodhur, një thjesht kemi organizim tjetër dite. Po, pra po. Dhe pëthën, ka shumë njerës të cilët nuk arrin do të janë din 5 dhe në 6 në punë. Kur do të bëj punë të shpis? Në 5 mjesit, nuk bëjmë punë të shpis, Alban, natën, qa flisni ju këshu? Natën njeri u flë gjumë, ose e shkon diska, edhe rizgjuar. Po jo, jo, po nuk po them natën në 12 natës. Po në të darkës, po theti mua, nuk bëhen punë të shpisë. Jo, bëhen, po nuk lahet, nuk shijet. Po s'bëhen, qërë punë tjetë të bësh? Po lajenë, bëj gati drekën për nesër, ti esh gati. Ajo s'është punë, ajo është gatim. Qërë është? është gatim, punë shpije janë lajf, shi, pastroj, shkun. Organizoj e njerë njaf t'i bësh, mos rish natën duke shkundur, duke larë, Alban. Okej. Vëth më vesh, këta dini. Më jepin do një besit një tjetër. Hajde nga regjia, filoni se dy, jeni më shumë ju atje. Qa ishte kjo natën, më thoni edhe njerë, më flisti pak në... A, të mos i presim thonjë natën. Pas diskutoj. Edhe kjo duhet, jo. Okej. Gjitha jo ditë e le për natën, ti presesh. E shanë, e thanë. Po pra. Po mimi atër të vjenë, atër të kujtohesh, ti presesh, që të ki që ka? Po mirë më, këto janë të trashëguar, Alban, çdo njeri pasaj bën si i do që efi prej natit të këtyre, i bën të tëra natën. Le ta provoj kush të doj. Ora, më shkruani ju lutem në Instagramin tim, më thoni pak çfarë s'duhet bëjmë tjetër natën që gjen nga keq. Më thoni pak ta dini, domethënë, ka ndonjë, ë? Ndonjë tjetër? Ti lëm pak këto të zihej. Moj lëri. Po pra, ti lëm këto pak të zihej në Alban. Ti hedhim pak erza. Oh, vajti ora, e 57. Ja. Mirë, okej. Po këto makaronat, kur do i zijim? Ja, tani. Po do i zijim aty, apo do i hedhim? Po, këtu brënda. Ti hedhon? Po, hidhi. Të gjitha? Po. Unë them të hedhë më pak. Jo, të gjitha, po 250 gram janë aty. I, mirë. Po, do zijim, thua? Po. Zijen më shpejt këto? Pa tjetër. Pa tjetër. Më shpejt se sa makaronat e tjera? Ti hapë kështu si që për me spagetit. Alban, po pse si thyve në dysh, për nuk kjo nuk është të nxerë. Makarona që thyve në dysh? Po mirë mo tani, kemi... Në shojnë italianët dhe në vrasin. Edhe në vrasin, ke shumë të drejtë. Në vrasin italianët. Ose shefat e kuzhinës. Thyve që janë makarona kineze, që janë orizi. Shuat, thyve. Do t'i thyve, unë tani, se nuk ka... Mojë mos në atel supë. Qërë? Mos në atel supë. Jo, jo. Jo, okej, mirë.
Në rregull. Në gjysmë, nuk po i bëj un copa-copa. Se ka makarona orizi dhe të vogla. Jo, e di, e vërtet është. Tani kemi edhe një dy elemente të tjerë për të shtuar në këtë recetë, pasi u morëm me pestytinit. Po mirë bëm, pse? Jo, më jo, se themi gjë, më dhe ide të bëjmë ndonjë temë. Ma mironi dhe flasim pak për këto pestytinit të cilat janë piperin të lutem, se kemi nxjerr dhe të kuqin edhe të ziun Alban. Pardon? Hidhe. Hidhe. Edhe të hedhim edhe verën. Do shtohet tani masa e lëngshme, ha? Pa tjetër. Për një arsye të vetme, sepse vera, që mund të jetojë bardhë e kuqe, në fakt unë preferoj të kuqe, ose rose, që është jo, rose që ka. Hidhe Alban dhe atë që të zjejnë tani makaronat. Më thë, se u hap loja tani nga rigjia për punën e pestytnis. Kur derdhet rakia, thonë, duhet të hedhësh ujë. Po, pa tjetër. Këto janë gjëra që i dini, kam bërë prindërit tanë, si ke ditur ti këto gjëra? Jo. Po. Po pse ti hedhë rakisë, ja u derdhë? Se që ndodhë nëse nuk i hedhë? Tani, se që ndodhë të thë... E këtë thonë të tilë që është mirë është që ti hedhësh ujë. Ti hedhësh ujë, okej. Po. Ndërsa, kur derdhet vera, i hidhet kryp, jo për efekt bestytnie, i hidhet kryp që të pastrohet vera nga mbulesa. Mira, jo është i të gjë. Po. Po pra. Për që më shkruajnë tani, filluan të më shkruajnë, ha, bravo, tani filluan të më shkruajnë. Natën mos i shkun mbulesën e tavolinës, më thonë. Po, edhe as jashtë. Po, si... Në lavaman, në lavaman. Ka shkun në lavaman? Po, ose po pate o borë, e shkun në o borë. E po, tani... Nga balkoni jo, as nga dritarja jo. Absolutisht që thrimet të të bjen dhe të shkelin të tjerët me këmë. Po, thrimi janë ato i tre tonë ka? Jo, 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 jo. Këshu është, këshu e nga ka thënë gjyshja, këshu nga ka thënë mamaja, tani ne i trashëgojmë. Një sekundë se foli kameramani Gjiro Kastrit. Qa ta? Dhe tha një gjë, ma thua edhe njërë të lutëm. Këta thot që kanë nëzirë këto, kanë qënë ca dembel, që për tonin të bënin punët, dhe i organizoni një se s'po dalë t'i herë jashtë. Jo, shumë gabim. Ato qojshin në pikë të mëgjesit, mbaronin gjithë punë të shpis, mbaronin dhe gatime dhe shkonin punonin në punë. Në orën 7 ishin në punë, i kishin mbaru të tëra. Ashtu, o? Jo, nuk janë dembela. Jo, absolutisht, jo. Unë jam e ty. Po, jesë, pse ju pëlqen, ju këshu. Ja, pa, ashtu, të qësh kjo. Kjo është kundja mbulesës tavolinës që ka shërë, dormi një. Po pra? Shërë familje. Në kurse të nderesh robat e lagura natën pa mbules, pjestarët e familjes bënë me dhimbje koke. Po. I bje visa natës. Po, në shtu i tjerë për herë, po asë më dhemë koka. Po, jo, së të dhemë hiqë ty koka. Si së të dhemë koka? Koka, jo, mund të dhemë në i gjëtjetë, po jo koka. Mire. Koka më dhemë shumë rralë, që të trishtë. Se, ka hapsirë, kemi kokën e madhe dhe ka hapsirë, nuk është shumë ngushtë. A ty brënda, kështu që... Nejse, nejse, nuk e di, nuk e di, besë të njëtë, okej. Bëj një... Që të bëj? Një tem? Një tem? Sikur e kam bërë njërë, tani që po përbëtojë. Nuk e di. Të nëzire që i këtë tiramisuja? Nëzire, nëzire. Nëzire, Alban. Dhe... I tham të tëra. Të tëra i tham sot. No, si është bërë kjo... Marë këtëm, këtu pranë meje. Zonja dhe zotërinjë, nuk ka besë të të një në botë që ju pëngon të konsumonit të tiramisuja. Fantastike. Nuk ka fare asgjë rëndësi për para kësaj tiramisuje. Më katoni sot. Më katoni pa fund. Sepse, ja vlen. Që sajmi ka dalë? O, sajmi ka dalë. Sa kremose është kjo? O, sajmi. Do të presim një copë, si thua, apo do të lejma shu? Të presim pastaj. E di nga është prej ardhja, më thonë, prej ardhën e tiramisus, e dje kam thënë dhe herë tjetër që është nga Italia dhe ka një histori që të si kleqme, për ta thënë e kam thënë njerë, po nuk po e themë. Hëmë, Florenca. Gjepre? Të zbuten që ti rrutullojmë? Me të zbuten, po. Ja, ja, ma jepa të pjatën që kam zira ty për servirje të lutem, Alban. Po, cilën? Ato është një pjata të si për dy pjata, një e zez, një e bardh. Bardh e zi. Po. Atëherë, kur bën aksident më shkruajnë dhe je mirë, duhet të hedhësh sheqer tek ai vendi ku bëre aksident. Po, janë edhe këto.
Dalla ndyshja ma ka shkruajtur, përshëndetje Dalla ndyshja. Okej, okay, edhe kjo. Mhm. Edhe çan. Tani? Kjo vlen për gjitha llojet e aksidenteve? Se mund të rrëzosh të këmbën, aksident kur, dai. Jo, aksident e kam fjallën aksident me naki. Okej. Më mba pak tiganit, lutem se po më rotullohet tigani. Dhe kur rotullohet tigani, unë filloj e këndoj, rotullo me gisht. Rotullo me gisht. Bëve dhe atë të lutem, Alban, atë. Kë? Se, kë? Po, u bë shumë. Kështu të tjenë, to? Po. Okej. Okay. Ja, kështu të tjenë. Largoj, largoj. Jam të mira, mojsa, më s'ka. Largoj nga zjeri. Kush ha makarona, botën ka. Këtë nuk e di këtë që tua ti. Ua, makaronat janë të shkëqyra. Janë makarona orizi. Sa e kam orën, more? 13 minuta, Florenca! 3 minuta, të lutëm, Alban, të 3? 3 minuta nuk janë shumë. Jo, okej, okay, po do marim edhe 3 tjera? Ja, pra, ja, sa të mbaroj. A më ka ardhë i zgeni? Do të ke ardhë i zgeni, kam po shtypjen unë. E dua i zgenin, sepse do ju themi horoskopin e muajt. Me ju zgenin. Dhe shumë bukë është djali i ri, cili e do shumë astrologjin, edhe i një shumë mirë, yjet dhe do të që i dalin fjalet dhe ati. Ta pastrojmë pak pjatën, Alban, të lutem. Të jedhem dhe këtë. Pitë. Ta këshiloj, ta hashti, Alban, këtë, të pjatën. Se duhet të hapa të që të mos më dali shumë. Po kjo, këtu, këtu hapet, ja. E po del, po e di unë? Jo, nuk hapet, nuk hapet, okej, okej. Do në që kujdes. Pse që esh, Alban? Janë të poshtër, bëjnë komente, në telefon. Në telefon, në kufje. U hap loja e bisit njive, pra? Jo, s'ka që. Tani, ty të lumëshin duart njerë. Por, më lejo të të them që... Po. Ajo është shumë e mirë. Po. Por, për para kësaj, askush s'ka sy për atë lojë gjithë këta. Këtu e ke, Alban? Unë? Unë do. Pas pak, duhet të bëjmë një program ose një pjesë të programit, çfarë ndodh pas kuintave, çfarë ndodh pasi përfundon emisioni, çfarë ndodh? Unë do ta servir atë, do ta vendos në një pjatë, do ta pres edhe një racion do le aty. Okej, okay, shumë mirë. Më pëlqen një racion. Po, po pra. Të lumshin duart. Faleminderit shumë. Do shihemi nesër prap me të tjera receta. Po. Ndërkohë recetat tona si gjithmonë, keni mundësi të ndiqni tek apocnews.al, që është webfaqja jonë zyrtare në internet, përfshir këtu dhe aplikacionin që e keni gjithë në telefonat tuaj, përveç kësaj ju mund të shikoni të gjithë procesin e gatimit me gjitha thashe themet edhe gjitha muhabetet që bëjmë ne këtu në program në kanalin tonë zyrtar në YouTube që është ABC News Albania. Në guzhinë dhe në parukeri gjithmonë bën thashe theme. Po. Kështu që jemi justifikuar. Publicitet, vetëm pas pak ju themi si parashikohet ky muaj për të 12 shenjat zodiakale.